Këtë fillim tetori ka nisur në Vlorë edhe kontrollet e imtësishme në bizneset e qytetit, kryesisht në ato të cilat janë në funksion të turizmit dhe sigurisht fasonerit. Kontrollet kanë të bëjnë për deklarimin e pagave dhe punojësve. Gjithashtu kanë mbritur edhe njoftime në bizneset e përkatëse për deklarimin në kohë të pagave dhe punojësve, duke shmangur fenomenin e pagave të nëndeklaruara. Në rast të kundërt, për këto do të ketë masa edhe më të ashpra. Administrata tatimore ju bën thirrje në këtë mënyrë bizneseve të deklarojnë pagat reale të punojësve brenda datës 20 tetor, në kuadër edhe të planit të masave që parlamentoi në nisjet e muajit shtator kryeministri Edi Rama. Tatimet në Vlorë ju kërkojnë bizneseve që të deklarojnë jo vetëm pagën reale të punojësve, por dhe orët e punës, profesionin, si dhe numri real të punojësve të punësuar në biznesin e tyre. Në letrën porosin që ju ka shkuar bizneseve në Vlorë, Drejtoria Rajonale e Tatimeve ju kujtohen bizneseve detyrimet ligjore dhe ndëshkimet që parashikohen me ligjin e procedurave tatimore dhe kodit të punës, kur ato nuk respektohen. Deklarohet ndër të tjera se do të ketë zero tolerancë nga subjekte që abuzojnë me pagat, kryesisht të punojësve. Bizneseve ju është dërguar gjithashtu dhe një letër porosi për të korrigjuar deklaratat dhe për të paguar sigurimet e punojësve brenda këtij afati kohor. Kjo fushatë e nisur fillimisht me letra sensibilizuese dhe thirrje për deklarim real nga ana e bizneseve, do të avancojë dhe më tej me një plan konkret masash që do të nisë zbatimin këtë vit, duke bërë në këtë mënyrë analiza risku për biznese që paraqesin dyshime për nën deklarim të pagave. Gjithashtu për kontrole do të përdoret edhe inteligjenca artificiale për të bërë të mundur kryqëzimin e të dhënave të gjitha bizneseve. Goditja e fenomenit të nëndeklarimit të pagave do të avancojë edhe më tej vitin e ardhshëm, ku të gjitha pagat do të hetohen nga tatimet. Kontrolli do të nisë nga ato paga minimale për të vejuar më tej të gjitha kategoritë. Aktualisht, sipas informacioneve, mësohet se 55%-60% e të punësuarve në qytet nuk e arrin ende pagën mesatare, ku pjesa dërmuese të punësuarve paguen minimalisht 40.000 lekë, që është vlerë pa taksuar. Mungesa e pasqyrimit të një rritje të fortë të rrogave lidhet me informalitetin në tregun e punës, ku qindra subjekte deklarojnë në bank pagën minimale dhe pjesën tjetër ju a japin punojësve në dorë. Në këtë mënyrë, ulet vlera e kontributeve që paguen për punëmarrësin e përpasoj vetëm si rezultati kontributeve të ulta, pensionet vinë gjithmonë dhe më të ulta.